Sot shënohet 24 vjetori e eksodit të shqiptarëve të Kosovës, kur gjatë luftës në vitet 1998-1999, rreth 1 milion banorë detyruan të shpërnguleshin në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut dhe në Maltëzi nga forcat ushtarake para ushtarake serbe. Përveç të shpërngulurve në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut, mijëra shqiptar kaluan edhe kufirin me Malin e Zi, ndërsa qindra mijëra ishin shpendosur nga shtëpitë e tyre për të gjetur strehim në malet e Kosovës. Ata ishin fëmijë, gra dhe të moshuar, të dhunuar, të torturuar dhe të masakruar. Në çdo përvjetor të eksodit të vitit 1999 që mori për masa biblike, në Kukës përkujtohet kjo dramë vuajtjesh nga më të tmerrshmet që kanë përjetuar njerëzit e kësaj toke. Eksodi apo dëbimi shqiptarve me dhunë nga vatrat e tyre arriti kulmin pas fillimit të bombardimeve të NATO-s kundër pikave ushtarake dhe policore të ish Jugosllavisë. 16 prilli është data kur në Kukës shënohet dita e eksodit, si shenjë falënderimi dhe respekti për të gjithë ata që hapën dyert e tyre për të pritur vëllezrit nga Kosova. Një nga simbolet kryesore të 16 prillit është edhe obelisku. Kulla u ndërtua si shenjë falënderimi ndaj popullit shqiptar. Ajo është ndërtuar në vendin ku ishin vendosur çadrat që strehonin popullatën e shqiptarëve të Kosovës që mbërritën në Kukës gjatë atyre ditëve.